Afërdit, jemi afër detit, afër mbretit. Sot është 21 qershor dhe dita më e nxehtë e vitit këtu te ne. Çfarë do të thot afër detit, afër mbretit? Aforizëm. Ne në Shqip themi afër detit, afër mbretit, në fakt ka një arsye dhe kjo, sepse mbreti i detit, Po, ka lidhje me mbretin dhe me detin, apo jo? po. Mbreti i detit quhet Poseidoni, apo jo, në mitologjitë tona, të paktën. Tani ky mbreti ka dhe një mbretëresh. Okej. Dhe është kush është? Në Shqip lidhet me Afrodita. Afërdita. Afrodita, afërdetit. Afërditës. E prandaj në Greqi quhet Afrodita, që quhen ato shkuma e detit. Okej. Është këtu në mitologjitë nordike është dhe keltike është Epona, pra apa, Afrodita, apa. Dhe vjen nga rrënja shqipe pi uj, me pi. Edhe në sanskritisht pi do thot me pi. Pra, afër detit, afër mbretit është gjë shumë e mirë. Afër detit, shumë e afër mbretit, shëndetshme. sigurisht kur jemi në det, në plazh, gjithmonë domethënë ne Pra shërohemi. trupi